Peshën dhe tje, peshën dhe tje njerës, unë jam Arizoni edhe, u rikthyem në video bashkë me gruan time të bukur. Ku jena ka dojna me bu një video që unë e kum po, pi që ja kom njës YouTube, se përshë një youtubera Gjermën shumë dhe gjithë më dojnë ku që s'kon kusor, që s'kon kusor, që s'kon kusor. Bin Buzzlet, atë shpitojnë. Po, e kum gjithë variantin më të rrim, për para u konë me shije gërdeqme, tash që është me djekësi. Po në sen që këtu ta, puna që këtë dhe një që kena është të zonë, në këtu ta tash puna djekësi, po kena pëtot ma shumë ma mjë dure djekësi se sa gërdeqme. Shumë kësha pas që kërë para ti me kërku ato ma djekës të një. Hajt për burë se që së në boj e qësë. Për po e qësë vishë për këtu. E jo, bevullë. Qëto kategoria jenë Hebanero, Carolina Reaper, Jalapeno, Sriracha, edhe qëto që nuk përdi me thonë me të sa jenë dhe dishka. Të më thonë ma e lëtë të është Sriracha, është sës, edhe ma e djekës është... Sriracha në këna provu? Po, original, ta shkjetë që përqinë së është original, ja, po dhe. Carolina Reaper është ma e djekës të që qipëse, ma e djekës në botë, u bo pitina, po nuk e besoj që qatë djekësë një kanë shti edhe këne. Se besoj. Edhe për info, ka gjakë e shtajt kjo pa qëket. Edhe nuk bën fëmija nër 13 vjetë. Dhe me thonë fëmija nër 13 vjetë nuk bën kur qysh me provu. Tarararam! Qështu t'ja bojnë, afëma që me kohave t'a një shka. Qëto është rota, në gjithë mund e kohë për mbrotën edhe e s'ilëm qysh u qëme. Ira, si vaqa për gjemë. Pa, do të me. Jo shumë, po. Para juve që e s'ilëm, që nga t'i bjenë, shamë që t'rast mëra. A kotë mirë nga një të ju? Jo. Nëse, hajda, e vëmë këtu, kuna të bjenë dy herë Sriracha, herë në tretë, nuk kam i... Me bëmoj këto, nuk kam e hëmë. E hëmë edhe Sriracha në kur të bjenë, për nëse të bjenë dy herë, kuna i bjenë dy herë Sriracha, atërë kur të karenë në apet, nuk. E vëmë këtu, kush për i pari? Së të netë, zi, bëzë, zi. Zi, bëzë, bëzë, zi, bëzë, bëzë. Aaaa, të e pari. Shumira i keqë është ju ardhë. Qa ka ratë? Edhe kjo ratë e... Jalapeno. Që të me thonë e gjelbërt. E gjelbërta, edhe e gjelbërta është e dyta ma e djekësta. Jo, dishka. Era shumë e keqë. Jo, jo, era oke vjenë, kur gjo. A mo kështë të bashkë, rejtë, aty ardhë i la keqë. Wow. Shumë e djekësta? Që kjo është dy dhe e gjeshtë është ta? E që kështë shumë e gjekë ta? Në? Mo! Ah, fa! Për një me e kjo? Ah, ha! Ah, a këta luta? Jo! Ja, hej e tash! Krej! Fa! Kjo, ma mirë këka kona se me shijet këshia. Ah! A për kallan? Këtë u këta? Në këtë frita. Hajde, kërja e me... Në për këtë pështë të lejë, për... Së këtë që përë... Me desë dhe i herë... Oke... Në Sriracha, ma e dofta... Cëla është dollimi Sriracha dhe kjo? Ka dollit ashtë... Qikë, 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 qikë... Qikë, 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 qikë... Hajt, qikë është... Hajt... Qikë, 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 njërë... E këtë dojnë? Usë e këtë. E djekë? A ka në të shkatë që mund është me pështy? Ka të dojnë? Ka të dojnë? Ka të dojnë? Pe duraj. A në shakon që të përti. Dhe më vëllë që ka me ti? So, vëtë një s'ko më gjëru. Usë e këtë. E djekë shumë? Po, a? Hajde. Do më tonë Sriracha të ra. Nuk ka meq kënira. Sriracha të ra. Në të me po me të ra dhe i herë, e hajë Sriracha në të gjithë në të gjithë të fëmë. A bani, më njërë muaj, së më marë. Pa... Te... Jela pen, jela pet, e hongra jelë. Jo, jela pen. Ja, ja, përdu një tjetër. Hoja, hoja. Ja, ja. Ose ju, a e puna regull, e të ndrujnë.
Kuna ti vjen ma përpora ta nat, çaj vitën. Ok. Do të kam një ekran këtu. Ku për mu. Kuna ti vjen në njëjtë dy herë, pranohet. Kuku. Si do është? Habanero. Habanero është në listë e paramronta. Hajde, fa. Kështu pa e kafshu? Pa e kafshu shumë në regullë, si bombon. Pak po të vjen djekë, si për shumë pak. Siracha shumë e keqe, ma ka gërdit dhe sose. E qirë tjetër për jalapenjës? O, që kjo shumë e gërdishme ka ka. Bra e djekës më ndër kje lapel, jo? Po që kjo edhe gërdishme ka mduket. Edhe kje djekës, me e djekës më ndër kje lapel, jo? Po, që kjo shumë e gërdishme? A ma që të rëmullit, sa me dhe mu? Shtë të rëmullit. Oh, fuck. Po, edhe me jesën e jo. Që kjo ha? Pet. Po, po, qaj e me. Ketë ma e pshelë, jo, me e pshelë të sërë, me e pshelë të është kjo. A, okej, një me e pshelë, dhe me në qaj e. Pak me e pshelë, da? Që kjo, që kjo është? Hajde! Shola, vësë shumë e gjithë me, ha? Wow, mirje! Qëte, qëte mos e lëshë, mos e lëshë. Çete se mos po puna, çete mos po puna, çete bre. Mo pse po s'po punon? Çete çto? Ku i bumi? Shu shu shu. Oh. Oh, mo bre. Me e tonë i vishë mësë të përbi. Sit e lëgët njës. Bënë një like nësë dëni, me shtiu në grunë tema shazonë dhe ma shumë e bujtë. Nona e kjenës. Kuta shesh këtë video. Mësë më thuj mund kur gjo, vetë më tha unë e du me poshë këtë video, vetë i thash mësë anë që dënë, vetë i thash krej, po kjo qështu të jeshti. E din të që orë në kishtikë. Me din që ka kujtë e furë. E vishë jo të vimë. A fërë të dhe këtë ashtë? Po më doko që më ka sosit pjesë. Si më s'ma ka sosit, s'ka shumë ta sosit. Si më më sosë. A e ta që e shirë e. I kujve, ti ma të djekën e kujve. Mu më rata është e habanero. E po ta habanero. Okej. A në ku qaj ma. Të dhua? Okej. Habanero a pet. Fjerë të pak në apavë e do. Edhe bra, edhe mu me djekta e da. Mu kallë që ke pjesë. Unë e djekësin e hopë, për ju që është djekës shumë. Si do më të prej kur jam shtë atë zonë, kur djekës mos më hongër. Edhe minë që i dhe më të më djekë. Nësë më të që s'po dogo dhe djekës. Unë po më shkojnë. Po, a? Qëta është dhe më me kalëzë që është djekës? Me dollë në zirante, në kolle. Unë e me shumë keqërë dhe s'po gucaj në avërë. Për një me si që kem ka djeg. Andje guha. Shumë, andje shumë, si me di sos në diqka. Këto e ka pas? Edhe qipse. Po, edhe i qenë heba shumë. Po dhe? Tot. E në do të, jo, në do të djekë gjithë ka, me bugus me gjithë ka, se puna me shumit se hanë, e ato ma lepi për balu, e ka në djekë guha hëmë, se ja bëjshë, e qita ma i gusë, e bëjshë, që të ja bëna. Ja, bërë, se... Njerës, nuk e di sa minuta e në redjë,
Pa bënë halal. Pse vazhdojmë? Ju sugjoj. Fa. Se shumë djaks. Është dëgjysh është budallat më apo vetet. Për më thënë për jam qyshëm se më s'më kon. Okej. Okay. Uaj bjerë qyshësh pa vetë gat pres. Kush më sapo shumë gjë. Se shumë ekstrem. Vjen s'ka. Shkoni, adjoni e ka një grup Facebookit. Shkoni në, shkruni emrin e qytetarëve në Google, Bin Buzzler. Edhe bëni, se adjoni i bën videot me mimsa që i bojnë njerëzit kundër ti ose në përgjithësi. Këtë në anonim, edhe bën video për ta. Edhe shpesh i bojnë video për djekstit. Shkoni, bëni një mim, dhe qka me që ta, që albjerë që fa video ka të pretë. Se nuk e dino plus. Ani teki, teki ahan dhe? Ahan, e din që vijel, po stutët. Ahan, e vijel. Shumë e mirë, për një me për juve që jeni të vëgjët për me mëse me një bre, është edhe varianta e gërdishme ato me një, vijel që vijel, dhe s'kom që e vëbëjt. Po për djek mëse. Jo, për djek skillsës. Edhe është të shkru që nërë moshën 13 vjeqore nuk bëmë e përdu. Për një me nuk e pyta që është ka që djek, me pyta shumë pa. Mësone, adhone, fash hajta, dhe të kej. Ha, se bëmë mu, karamel. Në qofë se kini që, edhe ju të qenë, hajda me përdojnë shto, kom sa të dëni, se qëta është na men, a petë të bora na, hitë pësja minë, hitë pësja minë, se mëra me bëmë me fash përblime, shambull, çdo bombon me pas edhe një detyrë ose edhe një shpërdim ose çka do. Nëse ju pëlqen shikeni se çka vjen marr 2000 lajka, atëherë të kemë bu, ja me kenën, ja me morën me klinën e nitën. Ja bëjmë një tikë me bilën. Po vishkem tani janë me provu. Vitë se ardhëm edhe tash ose do të më provu ose. Bën ndryshe. Një çka kanë ato, shpresoj që ju ka pëlqyer. Nëse ju ngjit të marrni like and subscribe. Bën pjesë Dream Team, bën pjesë ekipit tonë. Faleminderit shumë që jeni me video. Shihemi edhe jetën.